këtu për shumë edhe shpimin që kene morë sonde video fest. Po. Si unë ditë sonde? Tepër, tepër, mirë është qmimi best video dance. Më vjen shumë mirë që kena marrë këtë çmim, sepse është hera e dytë që e marrim, edhe me ngjyrën e kuqe vitin e kaluar e kena marrë njëjtin çmim me videoklipin ku je dhe ty aty prezent. Ndërë shumë. Ja, thjesht, video festi e spektakull që me të vërtet shumë jena të e vlerësu edhe definitivisht është spektakull kur, ku tjep vullnet me punu edhe më shumë për projektet e ardhshme në të ardhmen. Mirë, Florian, si unë djeve sonte, video fest? Po sot shumë mirë o konë pak në zeta mas ka lidhe kalium të qysh. Zed, non stop e ke vo, shumë zed atin po. Shumë zed të kom po ka jo veç Floriane, Kate që e në kona për e ka posat problem, ka qenë pak në zed sot. Atmosfera o kona shumë. Atmosfera o kona, atmosfera definitivisht se e keni kolë sot, krejt. Edhe shmimet, emocionet e këto. Okej, sot me siguri keni kalu shumë mirë, e fitur të dhe shmimin, e folim edhe pak plajrat dhe bisedum. Urime për shmimin. Faleminderit. Suksese, shola dhe shumë shmime tjera. Ajo pse jemi këtu është arsyeja që do të lancohet një klip, më falni, një falni se jemi edhe pak lodhën, sa është kry video festi, jemi këtu në after party ku janë këtë këngëtorët, këtë artistat, ekipa e Nistenishit, ekipa video festit, edhe jemi pak lodhën, po ajo ku po dojna me dojnë na sot që ju e keni, jeni të dashur me lancu një klip që është bu me Intermedion. Njësej, po, me familjen të më, Intermedion e kom si familje, si të mos genë, si në drenin, që nga që kena në qizu shumë, kena i diskut, për, zakonisht para të gjdo projekt, atin do është me diskutu shumë, me derisa me i gjithë lokacionet, skenarin komplek, më jenë afru, jenë apoj si një familje, edhe pëlqen bashkëpunimi me to. Edhe më vjen mirë që gati çdo projekt që e kena pas vlerësohet, ka dalë me sukses në fund. Edhe besoj që edhe ky projekt ka më kalu bukur. Adrian, cilat janë pikat apo vendet që e ulu, po do të thonë qirimi i spotit? Qirimi i spotit do në një vend shumë specifik në Shkup. Është një kafe që të nëjë motoristave. Është pa country stil në fakt. Kështu në këtë ambient, në ambientin Drurit, është një ngjarje shumë interesante aty, është videoklip i thjesht, po nuk e di ka dalë tepër bukur, unë sa dhe se i pash do insertëm, kam pëlqy shumë, adin, nuk ka pash videoklip klasik standard si kena pas dhe rritash, mendoj për videoklipet tona, po është pak më ndryshe, dalohet për njërës ku që e vëllkom të Prishtina shumë. Titullohet Ojti Qik? Po, titullin e ka shumë specifik, Ojti Qik është teksti Lyrical Sun Festimit. Ashtë vazhdimi Ngjyrës Kuqe? Jo, jo, kjo s'ka lidhje me Ngjyrën e Kuqe. Kjo në fakt është këngë që e kam bërë para 2 vjetë. Është këngë e parë kër e kom po Florianin edhe kena vendosë që të bëjna këngë bashkë. Edhe kjo këngë e parë që ka e kom po atërë. Ngjyrë e Kuqe ishte këngë e dytë që ka e komponova special për këngën magjike. Edhe po se kam dhjat momentin e dukur. Tani disi jam të dhjat momentin e dukur për me lansu këtë këngë. Mirë, Florian, që apun të afush për klipin që ka më lansu dillën me një kofe me lobin? Po, klipi për mua është shumë interesant, se është komedi, këna boha i gore, kanë kalu shumë mirë gjërimit dhe besoj që kome dollë mirë videoklipi. Cila është pjesa që e një ma happy, se i këna po dhe në Instagram që ke postu të nkuen me njërën pej... Po më nëj... Për intermedjes, me Gencin, po. Me Gencin, normal, pjesa ma funny. Shif, me Gencin, s'mun është më konë serios, këptan? Edhe nëse nuk shifen a një kod gjatë, prap momenti par, ej, genë, si e qapone, edhe vetë fillon disi tripi filmin e ka që të shtin me po vetëm. Qatë valzimin ku e këni mësu të regam? Valzimin varet. Qatë, opa. Me qënë se genë si o valtar shumë e mirë, nuk ko vetëm regjisor, po edhe valtar shumë e mirë, i din krejt stilet e muzikës, prej fillim 80-ave, deri sot, 2014-ën. Kanë kalu disa stile prej atërë, stilin e MC Hammer, Michael Jackson, Talavaja, kuptan. Qatë klipit, jeni përfshit të ideja të klipit, apo ja keni lonë këtë punë dorin Intermedias? Normal, skenarin komplet e ka Intermedia. Unë dikmoj sa aqë sa muna, kuptan, thjesht, qdo kush e ka edhim punën e vetë,
unë jam mai shkamiret me muzikën, ato janë ato shkamiren komplet për videoklipën, mu i me thonë 99% është intermedia, normal. A është prap Florianit të refreni? Jo! Sa rade nuk është? Është në fakt, ka edhe strofa, është dalohet, thashë, në stil, në shumë gjera, në vid në video, në zhën, dalon për këngët e tjera, shkaj kena pas, për në gjyres kuqe, kjo zemër, welcome to Prishtina. Konceptit dhe më thonë i kongës është ma shumë funny, apo e klipit? Dy jave, shkënga e lezeshme, thjesht, është këngë bolle thjesht, po ka një ngrokësi thjesht, është këngë që e kam bërë për inspirimi tem, këpëtan? Po, këpëtan këngë mira. Pse bashoj t'i qikë? Po sa e momenti parë shka e në gojë refreni festimi, Lyrical Sun, ju erdhë kjo ide për me thonë, oj t'i qikë, thjesht melodia kërkoj kë një seni t'ilë, edhe vendosëm që tjetoj t'i qikë refreni, edhe titullë. A e kushtuot në i qikës apo vesh thjesht? Thjesht e keni bo pan në arsye, thjesht e keni bo... Po normal, thjesht unë jom inspiru për këngën shka e kom bo muzika, ndërsa për tekst e ka i kupton, me siguri a i është inspiru. Shumit. Prej vajzës vetë, për qikës vetë, ku menit edhe është një fjallë shka e përdorim na shumë shpesh, si në Macedoninë, si këtu në Kosovë, ojti qikë. Ojti qikë, ej. Tamar, në regullë, kjo është projekti ju ma eri. Diçka tjetër, jene të punu në diçka tjetër, apo? Kena shumë, po si që premton koha, këpton, kena shumë projekte. Pas këti projekti kam u kom pak më shumë i fokusum në projekti në arqëm solo këngëtarë të Florianit. Njëse e kam edhu në një projekt solo temin, ku jam vete këndoj atë këngë. Qofim, edhe atë një... Pa tjetër kom thënë që në tetor, në tor kam e lansu edhe në gjyren e kuqe 3-shin, ku e kena duetin. Shumë. Thjesht e kena fillu si një filmi shkurter edhe po du mi adhe një fund. Të më thonë me pjesën e tretë e keni përfundimin e ngjyrës kuqe. Po. Se kejtë po pysin kur ko me përfundu kjo ngjyra kuqe, po në fakt s'po përfundën as pjesë, a por as dyta. Nuk përfundën as pa. Po sukses, ngjyra kuqe. Ka pa, ka din me. Ideja ka qenë shumë. Nësë kena pas normal në fillim e bo edhe për spot për pjesë 2 apo 3, për thjesh me suksesin këngës, videoklipit, e ka meritu që të ketë një vazhdim, kuptan? Fakt, ja u kësha jep një këshil, e ju kësha preferu që në klipin e 3 me ndryshu në gjyren, me po një gjyrë tjetër, pse jo, ose me po bardhe zë komplet. Ok, me të bardhe shumë i gjanë. Ok, Floran, dhe qka për fund? Ishte për fane. Për në fund i kësha për shëndet kret, e mi thënë që i du shumë. Adrian, të shka për fund, për shikus të një kofë me lorën. Asnjë, kësë pari urime, për unë se e pash emisionin e fundit janë ndryshu shumë sene aty. Kanë ndryshu. Kanë ndryshu, definitivisht shkon për para, si të qdo erë emisioni ljabit. Vetëm suksese, për shëndet kret shikusit, edhe besoj që tani do ju pëlqen videoklipi i radhës, ojti qikë. Mirë. Ajo, falenderojmë. Falenderit shumë edhe ty me të. Suksese, më tardhëmë, falenderit shumë për intervjisen, falenderit shumë për ekskluzivitetin, se është ekskluzive të një kafe me labin. Po është interesant edhe në gjyrën e kuqë, edhe kjo zemër edhe vëllkom të Prishtinë e kena promovë. Qa vërë. E keni bësë si adet, përthojmë, edhe falenderit shumë. Suksese në të ardhmen, Florian, suksese, falenderit shumë, kalu që të mirë. Ne vazhdojmë ne janë, shimit të një kove me lopë. Oj ti qik, fytyre jo të më bonatën dit, hajde këtu ti mos më lepik, që të përqafoj. Oj ti qik, mere se brëndi me ku po ik, hajde këtu ti mos më lepik, se të atëroj. Oj ti qik. Oj ti qik, kemi shikuar kështu ekskluziv videoklipin e Floriani dhe Adrian Gagjës, kështu që një videoklip i kompletum, i bukur, komplimente, falënderit jem, cilë gjithmon jenit gatshëm dhe sjellni ekskluzivitetet këtu të kemisionin i kafe më labi.